Ori pa dushaj. Unë nuk e njof ma të emër që thonë jo. Edhe i them, këri gëtë gjërajë po që ishë. Brudi, hishë më stadi, na jena një. Nga i nati krejtëve. Kur të vinë fundin finale, ma men që kemi folë drejtë rejtë policisë. Kur të vinë momenti, do jena krejtë bashkë. As kur së mujet me në ardzun e ve në Shqipëri. Natër e mirë krejtëve, hajde. Palojë një pjetin tash.